Kryesuesi i listës së lëvizjes socialiste për integrim Agron Çela së bashku me pjesën tjetër të kandidatëve për deputet zhvolli të takohet me tregtarët e Zralës. Ajo një nga afër me problematika që ato hasin që nga ulja fuqisë blerëse, taksat e larta, si dhe goditjen që morën nga pandemia COVID-19, duke premtuar se pas 25 prillit do të ketë një realitet të ri për ta, ku shteti mendon dhe punon për të lehtësuar biznesin. Çela i ftoi të votojnë LSI-n dhe numrin 6 si forca politike që jo vetëm ka programin më të mirë, por që gjithmonë ka qenë aleate e këtij sektori. Votën do të marrë, nëse ke kontribute, nëse i njeh që punon, nëse i njeh që ke vlera ose ke grupin e mirë punës që të mbështesin. Po jo më shku me blesë, po ai që blen, domethënë apo ishte për sistemin. Përveç i për sistemin, por ai për atë që blen edhe që shet nuk prit gjatë hajrit. Po ale zoti Rujt, faleminderit shumë. Kinder ato vajzat e reja që duhet më marr shembull, sepse është e para shumë e lidhur me familjen, e dyta krah studimeve. Ka rrit me hapë edhe një aktivitet një moshë ka qështrejt. Sukses e inshallah, mërësi, sa gjoha mëllë e sotë, bravo qoftë. Qa ka mund rrës 4 dësa vote e këtu jetë. Po bërë që qenë vjeqë e falem nërës, zotë i rrujt. A po rrëzëme? Po pa ikë të shmë inshallah, mas ikë të dhe këtë herë, atëherë pa ikëm ne, pa elirojmë krejt. Ti marrin të nësë e zëmlejnë mo. Si u ka ikë së punë? Punë e diqka. Dopte? Sa është gjiro ki pasat, në trega pak, sa është ure i tesh? A ki bo sifte hëla? Sifte kam bo, po që kam bo? Shumë pak, me 20.000 lek nuk arrin me... Dopte? Qoar më jos, ashtë uje drita. Lek s'ka, pun s'ka, zhvedim s'ka, ekonomia, dopte. Kjo pandemia, dhe më thane, shkatroj. E lodhi edhe pa tjetër biznesin, por edhe njerëzimin. A i bëri fort? Që ki bo? Si ki vundi? E një mje? E një mje? Që thënë? E lo? Që thënë pun? Mje? E një mje, jo? Për drejta është falemë zotit. Që dhe puna? Hai, Hajt i shala për një zotë i marë, edhe faleminderit shumë, për respektin e për çdo gjë. Një shala. Si ka shku puna dhe ratë? Dobët. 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 Pse? Dobët. Dobët si gjithkun. A një shumë nërshime një? Pandemia. Jo veç pandemia, për më mërmeni, ale... Edhe nuk ka festa. Këto vitet e fulle. Edhe nuk ka festa, pandemia. Dhe më tha njës ka një shumë, nuk është si... Si ma për pora. A i mje? Që dhe? Zadjarë të punë të ori. Që ki bëti? Së të bëti edhe për të bëti. Kena shpirtnore. Isha në prinë zotë i marë. A ka pas punë dhe? A një bëti që... A i zotë i rrit. Isha lo zotë marë e mje. Pa hajtë me shtë sikua. Falem ne, zotë i rrit. A i të shala marë. Që kini bërë? Isha la i këzotë se i... A i zotë i rrit. Je sigur përse qaj kujtë. 19.000 lek pension, 100.000 lek drita. 19.000 lek pension që ishë 14 vjeqen punë, 100.000 lek drita, që hanë i të pensionistë? Në falë, për një dhëtë me në shurë? Kam i një kërkesë. Pa tjetër. Në atë ditë me në e qëhët, vetëm e dirovën me lërguë. Në atë ditë, që në ka bërë të 8 vjetë, u jëmë pensionistë. Të bafë shnetë? Pa, që ka bërë të 8 vjetë, më rëka prish pia, më rëka prish rrugë, kure, ka hjekë në imë sociale, se jëmë pensionistë, më shumë, që ka pas që më hjekë. Po, kena njës tonë, nuk është vetëm vërtyjë. Jë ki popull, onë ti popull, u jëmë edhe pregun politikisht, nuk di shfar popull të tërë. Kush e votan, kush i shkon mbra për në ti se i robit? Aja është me të kriza, edhe tjeti marë. Tanë mje? Për zdojnë shtu. Ju mje? Hajtë mosh të rgjithë, në bashkë në vjetë. Qmimet janë krejtë poshtë. Që më, ha? Qdo që në për të volli me nonë për ju? A se manë ministrë? Ja, ja, asë i herë. Po shkojnë da me të reshtë. Sa s'ka në lërdi me dojnë, kjo heqë.
Realiteti trish është në qendrën tregtare të Zralës me çepenat e ulura, ashtu si në shumë pjesë të tjera të Shkodrës, tregon krizën ku gjendet ky sektor dhe pafuqinë që shteti dëshmon për t'i ardhur në ndihmë. Sinqerisht vjen keq sepse është bërë gjithë ky investim dhe normalisht është e pamundur që më mulu të gjitha shpenzimet që janë për mbajtjen e një aktiviteti të hapur. Tu përfshi taksat, tu përfshi qiron, tu përfshi edhe atë pjesën që fuqia blerëse ka rënë. Si që shifet ne i pamë në gjithë qëndrën trektare që pjesa me malë e dyqaneve ishin bosh. Nuk, vetëm, nuk asë është vetëm me pëmarim taksat e pëmarim qiron. Po këtu ka drita, ka uj, janë... këtu ka përveç aty në kort, malëna që janë investu me miliona, edhe mesin stok. Shpenzime që raje. Mjetis, mjetis. Të mund mjetis. Kja është mjetis e kja është stres. Fiks, kush mjetë në e këtë vjetë. Kjo është e frikshme. Kjo është e frikshme dhe shteti jonë dhe më thonë, i shalë është presojmë, më zdoci së të pesë më dojnë nëshe, se kjo shtetë dhe më thonë alën në bolt. Një nga pikat e forta që LSI e cilëson në programin e saj është rimbursimi 5% i vlerës e çdo blerje, me përjashtim të shpenzimeve që kryen në entet publike, ndërsa barra e taksave për bizneset do të shkojë drejt zërimit.